Ona! Shpirti babit, që të them diçka. Oba, për zotin, mbrëm në 11 të ktheva unë, po ty të kishte zënë gjumi. Pa i zënë barë, pra në jënë babi për para. Sa mirë bëra që erdha në 12. Dhe unë sa mirë bëra që të përgjova. Parë se nuk na lak njerë ti lajmë dhëmë të rahatëm të shpi, qa bëhet? E shikon ku ka fletur i vogli? E? Ska që në dhëmë kë? E përse nuk më theti mu? E? Prap se prap isha pa qef. O ma, po e kisha u radhën! Shumë bukur e the shpirti mamit. Ti e kishe radhën, kurse tani e kam unë, se Leo ka ditën e parë të kopshtit. Dhe bashkë me mamin edhe babi, e? Ti i dashur? Shko dhe la i dhëmbët e klavamani buzhën. O ma, po edhe unë e kam ditën e parë të shkollës, unë kur do hy? Beba, merë fushën dhe lajt e këbanjat e shkollës. Ose hajde në radhën e mamin. O ba, ku e ke brisku në rojes? Lere, lere, si që nga pushit divanit. Mimi! Tra! Ku i kam qesat e makinës? Më lërë se po bëj gati leon për në shkollë tani. Oba. Gjeta, gjeta! Po bëj gati quni thashtë. Ama, qa do hapë për mëgjesë? Leon! Sa jo ndoj një gjëvet ose thuaj të të motre të ta bëj? Mamaja tha të më bësh mëgjesin. O, u, qëfaj ka mund që ju jeni gjithë me djetë? Ku shko në veshë kë shumë i vajzë? Në pub. Në bërë për qeshëm, në bërë. A që në informa shkollës, pra? A në moshën tonë e këto i kishim roba banjo. Që e ke atë? Qa ka brënda? Çanta e kopshtit e Leos. Qa ka brënda zara table? Jo, po letrat e digjozit. Gjërat kërësore për të mbijetuar jashtë. Jo, me vërtej, jepi edhe table me vete. Jepi se do t'i duhet lozë atë. Alo, dyshkë? Hëme? Mirë, po ti. E, ja tani po dalë të hapë salonin, po. Po më prejta ty? E, që burë më thua më i motër? Po këta ko që i ke bura janë këta këta zbinë as një punë. Erda, Gjan, erda. Pau, pau, pau! Po kjo? 5.000 lekësh?
duhet për të banka. Kam përshimë se të paska në arruar. Bejnë në kopësht. Po si pra, unë për t'yre njësa klasë në parën të torë. Do të bëjnë ndërë. Do t'a ndullë dërën me qeles, pa ma tjetë herë e fundit. Ma pak salonin, të lutem. Bëdrumi është joti, ape vetë, zë që jam unë teta, kot? Teta e sa tëmë. Debil, nuk di të dalosh salonin nga bëdrumi. Bëdrum, bëdrum është. Aha. Hajde, dyshkë. Ullu. Shpirti mirë më gjestë. Se ka zhvonë sot? Po, të vish në shpinë ti me ti, e merë vesh të këte. Dëshiris, nge leqefje, kam cilur vetë, e kam fiksi. E pësa e mirë e bërsot, mi... Falim derit. Mami, bërtet seksi. Po edhe ti nuk mbetesh mbrapa. Ajde, ma mundohemi nga pak. Shpirtim, si me ndonë, i bëjmë i prerje sot? Po më pardjet i prema me dyshka. Po jo, pardjemi, ja, o kemi dy javë, i mbushëm dy javë. E, i mbushëm, a? I mbushëm, i presim. Mirë. Si kur ti fusim dhe një shkallëzim. Shkallëzim, a? Si kur së më pëlqen kjo. Gjatësia. I fusim një dublu bik? Ha? Si kushmi? Siriana. Të marruashmi? Shumë ekstravaganta. Pak shkallëzim, ha? Dyshkë, kam përshtypjen si kur sot kam marruar diçka. E zeza, mos ka marruar qëtë shmi. Po jo, me jo, për atë punë, ti e di që unë jam parukjerja me e mire lagjes. Mos shikoj që s'no vinë njerës, dyshkë. E këtë vëndin e ke shumë tërës. Nuk mu përqenë. Si garasht i e përshtypen, më thënë drejtëm. Garasht, dyshkë? Po vurja saj derës një gjam. Mari pak hije. Vjera parukeri. Ame se s'duket kjo. Jo, jo, duka, duka. Qepena në gjatë skandal, të thash vëri derë gjami. A di që në ndodhi sot? E kupton ti. Vajten ko për sot? Ja. Pse? Lumë se ti pra që nuk vajte. Hajde për qa foqi këmë të rëndëslo dhe shpejt. Hajde të... O shpirt, o zemë. Mami, mos i hithë këpucët kështu. A, të keshë nami, i kemi bler me lek? Pau, pau! Pau, pau! Me lek, ha? Po, mi, po! Këpuc! 20.000 lek! Beba, pri urcash, se përveç takave tani të këpucës, do na thyesh edhe derën. Po pse unë që i kam bler të gabi, që duhet të se, më i zemër? Po, po! A pra? Leo, kusht të mori t'ju nga kopës që i shpirti mami? Nuk shkova fare. Zvajte fare? Fare. O, Samirja pas ke bërë. Mimi. A shpirt. Shkolla është bërë e pa durushme. Shpirti mamit. E di mami. Ju mbytin me detyra. Ku të ma gjej është të rambysin me detyra. E di që ka ndodhur? Ajo... Pilivesa. Kush është Pilivesa? Zysha mi mami. E ka emrin Pilivesa? Jo, ashtu i dhe mu. O, shumë. Ne, Pilivesa? Po? Erdi sot në shkollë me këpuc 400 euro. 400 kokra euro? Po, pra, surrat jasaj. Beba, sa lek bëjnë 400 euro? Lek! Shumë? O, ma. Po, shpirt. Unë e kam vendosur. Nuk shkojmë në shkollë. E di pse?
E di si duket vetja para asaj. Si zero me bisht. Kura do vjen edhe tundet me ato takat 400 euro në përshkoll. O, dashurie, mami ti. Po së shfajut, moj zemër. Fajin e ka Ministria e Arsimit, se i qojmë fëmijët për të mësuar, edhe na i stresojnë. Edhe pastaj na flasin për reforma në arsim, edhe për mësusit jashtë profilit. Hajtë, moj zemër, mami, se me 400 euro këpuc, edhe kjo mësuese jashtë profilit, po më... U shpirti, mami ti, ktheu ande? Ktheu këti? Qa ka? Po ti më qënë kishë ndoshur mua. Vërtet mi? Po. Qa thua? E ke ngrënë tërshërën muajnë e fundit ti. Qa të bëj? Tërshërën muajnë e fundit, e ke ngrënë gjdo më njës. Se më qaja më në kalë. Po pse, jo tëmë që ka tre muaj që ha tërshërë kalë të duke ty? Pel me mami, pel! E dhe pel, dhe. Lumë qërë? Lëra! Ajde, këpa, be. Opala, që! Si e kalove në kopësht? Mirë. Qarë i dhamë për të ngrënë? Azja. Azja? Po le të quenë për më mirë. Azja ka këtu sa të duesh. Tashi, ajde ndimu e gjimbabit, opa, i që këpucës është i lovë. E hu! Sa të me i kënë gjarë dhe ti? Ba, erdhe? Nuk më mbajnë erkëm. Ska gjë, babi, po edhe sikur të të mbajnë erkëm, bët ti prapje babi mi mirë në bot. O, ba. Ha? Do mi apësh 400 euro? 400 euro? Ti kam dhënë? Kur mi ke dhënë? Kur lindë? 100 mamia, 300 doktori, 400 euro. Ohu! Babi, unë pa këpucë të reja nuk shkoj nesër në shkollë. Për pucit do t'je? Po. Po me e sa tërme, ka një qindë palë, vetëm për ty për brëzbitu nga garaj. Ti? Nuk është garaj. Është salon. Madje salon me perspektiv salon bukurie. E kuptove? Ti kjovë? Vesh të pipë si ke pasur që ditë në parë që t'kam një. Se si kujtove ti? Me që e dëgjove, shko hape. Shta hape, është ajo. Është Luqi. E njohë nga mënyra se si i bje ziles. E po kjo më që mëndi, e po nuk pa një seri ta mam nga fillimi dherë në fund. Luqi nuk shhh. Me që që nga jo, nuk po e hapim, po. Mund të jetë edhe jo të, më? Gjimi, ke lam që do t'a mbyllja të parukeriti, ha? Gjimi, kam filluar të më vinë klientë. Po? Po? Qo se quen klientat të shoqen tënde që rrezikas para nuk i merë? Kush more dyshka? E! Po mi që e lini derën hapur, po ju dhe e bërtisni. Do ju dëgjoj komshit. Po pse ka nevoj për derën komshit që të dëgjojnë? Ata hi mbrënda, ja, urdha. Lajnë. Ja, prandaj ti e komshiu jemi preferuar për këto gjera. Unë po shikoj një qik telenovelen, juve vazhdoni. Si kur si amon. Si kalove, Luqi, miru? Nimi, unë dua garaz. Dakor? U bët 2 vjetë. Po unë shkoj e vi me autobus në punë, se s'kam ku të parkoj makinën. Të lutëm shumë. Gjimi? He? Se nuk bëhe shofer autobuziti? Më zdo që t'filloj prap cigare në? Jo, t'lutëm cigare në. Ti kujton se unë rikot gjithë ditën e ditës?
Jo, vërtet, kështu kujton, Gjimi? Jo, më të srikotja. Ore, mua më janë bërduar copë nga gërshërët. Pri i flokët e dyshkës, pri i flokët e fëmive, të tua, të të mija, qa kujton, di se unë rikot? Po ti nuk e nxjerr akoma as lekët e gërshërës me gërë. Shhh, po ule një zerin se nuk dëgjon. Gjimi. Urdra. A e diti që një burë pa garasht është si një bashort pa krevat. Nuk ka ku të parkon. Po ti e kupton që unë pa të salon jam si ato femrat pa mashku? A të mos e thuaj ti, ka të tjerë që s'kan fare. Një kesa një malë burën. E kam, oj, e kam, nuk them se jo. Po kot që e kam, se më shumë duhet kujdesen për këtë, se sa për Leon të voglin. Dua garasht. Ashtu, a? Po edhe unë dua jetën time. Kthem ti mua vitet e rinis time, ato vitet të bukura të cilat mi vodhe pa drejtësisht. Do isha bërë këngëtare lirike, more. Do isha bërë dikush. Mi, po ti dikush jemi zemë. Po ti e gruaja ime, ha? E vëma? Përde? Po ti këtu pas ke fjetër? Kur ta zënë krevatin Leo, ku të shkosh? Ti thua që qysh ta ka zënë noj tjetër. Mërë i Ronita t'u e dhe trokiter tjetër se shbalju kjo. Mund t'i bëni mua vetë t'u jashtë ju? Të bëjmë dojnë gjë tjetër më të hajrit neve brënda? E, po nevojat e mija janë pak sa murë gjendese të tuat. Dijo, të keqen mami, prit radhën këtu, se sot do të qosh edhe vëllaçko në kopësht. Jo, unë nuk shkoj në shkollë që t'ma bëj gizilia jo, pilivesa, me ato robat firmato edhe me takat 400 euro. Dijo, të keqen mami, ajo pilivesa nuk të pengon që ti të qosh vëllaçko në kopësht, ha? Bile, është më mirë se edukatorët janë gjithë me përparë se t'bardha edhe nuk u duke firmato dhe për i papë. A, bo, lutalët ashtë ti, dua roba firmato edhe pikë, ndryshe nuk shkoj në shkollë. Mirë do bësh, më shkona kur se ndhe legën. Po të shkë të loshë punë kishin babi, ande nga puna i më kërkoj vajzë atë reja. Të the mund të një, ha? Ashtu, ha? Pa. Gjimi, kërkojnë gocë atë reja? Po pse nuk i thua njerë për mua shpirt? Ti një qofë se do për pasruse, e shqip banjo njerë si e ke lëdhë. Zemra e mamit, ti e shumë ere se sa mami. Hajtë. E, po, unë do qoj Leo në kopësht, kështu që... Bye, bye. Beba. Bye, bye. Beba. Zemrë, që nga një super kinga të brënda. Si thua? Si them? A pra, si thua? Ah, si them, ha? Unë them që duhet të shkojnë brënda me vrap, para se t'na ikë. Kujti, me Leon dhe kujti një kafe në t'lëm, na. Po që këtë drejti, kjo ka filluar i thotë të gjitha në shpi, moj. Po ku do t'a qojnë? Ta lëm këtu të dërë? Si këtu, moj. Këtu pra ku Leon qufin. Gonela, qufi jo të është qenë. Pastaj, nuk kam as me qatë alithë. Po pra këtë drejtë. Po ku do e qojmë pra? Më thonë ta qoj diku ku shpien kalamajt e vejgjel. Në cerdhe? Jo, mi jo. Në kopë është. Po nuk e diku është. Po, pra kujtohu. Kishte të bënte me furën e bukës. Do me thënë, është fura bukës tu? Aha. Është dhe një rugicë në gjitur. Po. Tani, po e ndo që atë rrugicën, pa marrë këthes majtas, as djathës, të qonë direkt në kopësht. Po furri ku është? Nuk e di. Bukën e blenë gjithmonë babi. Oh, po kështu do vonohen? Po pra, do na ikë edhe i kingu. Si thua, sigur blenë një zinxhir. Është një dyqan qenësha të mata.
Mimi marr shalla flokut i të dëndura. Mua e diti që më ka filluar të mbjer floku mua. Oh? Jam i këti nga fundi. Mos që ti me atë dublikun tënd. Jam i është koha tash i të gjithëve ju bien. E për shëshyro grusë o tromba. Jam a jo po qëfarë. Moj, këtë gjënë sa ta mbajnë kokon. Tani, kur e vendosëm në atë? Po një 10 minuta kemi. Atere ti atë dyshkë, do të ambash sa të doj qefi. Ti fry pak të i nga fundi? E fry se ashtu i ka qef gjimi. Ashtu i ka të qimi të marë. Okej. Okay. Dyshkë, u lodhëm shumë. Manë mi gru, nuk thëshë shqy që po vinë klientë? Ti thëj u lodha. E, për atë punë ti e dyta. Si e dyta, maj? Ti këtë muaj ke ardhur 4 herë. Me këtë të sotmen, bëhen 6. Këta? Se para, kush ishte? Po ishte njëra moj që më shiti tharse flokësh. Dyshkë, e detyrova që të krinte flokët që ti blia tharsen. Bravo, bravo, më pëlqen. Ke filluar punë me Klerinkë, ëh? Dyshkë, po kur ke biznes privat, je i detyruar? Të fillosh punë me Klerinkë, ëh? Me gjithë se në fund t'i dhash edhe ca lek asaj. Ua, po ku ka furë buke këtu, moj? Shko, e lëmë këtu. E lëmë? Të shkimi, si jeni mirë. Shiko, mere këtë edhe qete. Po, kjo qetë është. E po bëjnë do një model si të duash ti edhe po vita marë pas dita. Do vim të dyja. Pas dita shumë vonë. Ua, pse nuk e mbani hapur deri në darkë ju? Sigurisht që e mbajmë, po nuk kemi lavazh. Që ti të lësh makina dhe ta marrësh kur të duash. Pastaj unë në drekë e lëturën. Si thua si kur të vitë ju marrë unë në basë turnit? Ela, në basë turnit do vinë të shpis ta marrin Leon. Mërë vesh, kaj dikim të shi. Ela! Ua, sa debile që jemi, mos pafsh mashkull me syse direkt në sulm ti. Nës do të thua që nuk të lë radhë. Gjithse si, mendoj se nuk ishte vëndi dur për të lënë Leon këtu. Po me që nuk gjithëm do të kopshtin. Pastaj, me një gurë bre dy zoqë, edhe qetë edhe e mbajnë. Edhem se duhet paguash për qetë e mbesoj. Një që më kujtove lejkët mi. Shumë shpetë erdo, unë s'kam filluar akoma. Jo, në fakt erdha të bëj pak pagesën. Se logari është logari. Ja, nisë. Ma këthim pak usorin. Po, femra, depiloni ju? Unë jo, po kam lusën. Më do t'jap numër? E po tani nuk do abonojme të gjithë të familja juaj. Mirë pafshim. Pra të dua, moj, qupës të biqare moj, e të kam dashur edhe prap të dua, ama në qupës të biqare moj. Këtë me le tërbime në vetëm e të këtë mami? Që nuk e mu lodhe? Le, mos më folë, o. Mos të flasë fare? Fare. Oh. Asë po më pytë, se s'to flasë? Bu si të flasë unë kur ti më zhe mos folë? A mi mo dhe ti si bëm të ashti. A i, Leoja jo te ka fajnë. Unë bamësimin unë. E di që ndodhemi. Ajo, Pilivesa që përflasim, erdi në shkoll me fustan 500 euro.
500 kokra euro? Po, pra po, ftyra saj. Fustan 500 euro. E, beba, kush e di sa i bukur ka qenë? Le mos e pyet, po si shkon te fare mi? Nuk i shkon te fare, fare. Imagjino ta kishte veshur mamaja. E? Po unë. Oh, mi mami, mami. Më raft pika muaj që të mërzisin ty, o shpirtin. Ha, pra, edhe unë afton kjo. Edhe disi e kisha, unë maj gjuz e kisha, ti thoja, ty të të roja i dashnori jëtë, se ti jetë për ty me atë rogën tënde, ti nuk blendot as te gabi. Beba, dy gjo mami në këtu. Zotësi është edhe. Shtu ka ardhur jeta, shpirt? Ti do të më thuash mua që unë të ze të dashur me lekë. Kjo është jeta, beba. Karot do? E, qa përna gatuan ti? Lëre mojti që po gatuaj unë, po. Këto të nxira këtu në qafë, qike? Që të nxira, maj? Ja këtë të sithurën këtu. Aaaa, po ma brigonella. Po luanim kush e kishte mishin më të butë dhe më të cëmbithi. Ti po luaje me gonelën dhe gonela të cëmbithi? E. Beba, ne këtë loj në kohën tonë, këtë me të thithura dhe me të cëmbithura, e luanim e meshku. Po dhe mua meshkut më pëlqejnë. Jo se thash mos i kishen gjartë të tati. Të keqen mama ty. Të keqen mami, po... Po tani kur bëni ndoj një gabim, ju qefin me gëshër baktish në kopësht morë birë? Nuk e mojë në kopësht, jo. E kishte një djalë prej dore, e po pyes se pallon pallati kujt ishte ky djalë. Po ne harruam fare berberin. Po cili berber më i vaj se më çmende? Po ti a më the ta çoja te furri bukës? Po, në kopësht. Po pra, po aty s'kishte kopësht fare. Aty shkruan te berber. Edhe e kishte vetë çoqen parukere. Kështu që unë e lash aty. Pse me këtë do merresh au? Au. Ja pse s'kemi punë. Unë pushë vëndi me parukje. Po faj ka shteti. Shteti e ka fajnë, që nuk i mbyllë këto gjoja universitetet e parukeris. Sot u bënami në ministri. A o që në shefin. Plumqor, a e diti që thot e që shefin? Nuk e di. Dhe thot të vi një shefi ri dhe hajde t'ja gjesh anën atit, mërë. Mimi! E sole kokën? Edhe stomakun. Më mori mali, e di? O? Shqyr që erdhe të hamë. Ju po më pristit mua? Qka përve ty? Nuk është e të pritëm ty. Ta një u bën makarone. Unë shqyrë që... Më hanë një makarone... Ajde! Që të hamë si familje. Në visë. Ajde, babi. Shaka. Nuk pëlqen Leo. Në mërë babë se edhe unë kam gjithë jetën që nuk pëlqen nga timi mami tënë, por me barku në bosh nuk rria. Më duket se ka ardhur koha që ti të gatuash vetë Gjimi. Unë nuk pa në kohë. Nuk pa. Jo pa në kohë, po deshe. O bashkë, si e ka qëtë Leon? Hmm?
Kjo i qëtë mërbop? Si plomi e ba. E shla. Zemre, mami, dale të bëjmë ama këtë këshu? Dhe gjo, kapucin që do të vërë mami, nuk do të heqesh asë në kopës. Mirë, atë kështë, kështë, mami? A shpirë, mami. Shpirë, sot ma vjen dhe shefi ri edhe nuk e di fare se çfarë tipi është. Hajde, shpirë. Pa, prit, o burë, prit, prit ja reguloj. E kupton, nuk mund të nëzirë djalin me këtë kokë, se mi bën anti-reklam salonit. E kupton? Salonit, pa. Dhe gjo, as majtas, as djastas, Leonë, drejte në kopësht. Pa. Edhe kujdes se mos një mba si djalit 5.000 lekshi. Pa. Ashtë. 5.000 lekshi? Pa. 5.000 lekshi, mëni. Po, ka dy ditë që i bë djalit ka 5.000 lekshi edhe i humbasin më rëndë pika mamit. Ure, jenë të rezeki 5.000 lekshi fëmijës 5 vjeç? Po, pse more, sa t'i japë? Po edhe 2.000 lekshi shumë i ka. O, Gjimi, ti ndo njerë fletë kotë. Nuk i di e kjetës e kupton ti ketë djalit. Djalo, djali, mamito. Biro, bir. Hajde se të dojnë bastë të Barcelonës. Forca, Messi! Forca, Messi! Sot më i mirë pikrejt vetë. Se mërë kushtën shumë. Puna. Lanana, muna. Zogu, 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 zogu. Lanana, puna. Hanë zemër, e qove qunin? Po që bënë ako më hajde se vajti dreka? Unë që po bëj? Po punoj, me një klijente. Puq. Taloj shumë prej tjerave, na na na, buna. E di që është shumë e thjesht, po unë nuk po e gjej dot kopshtin. Moj grua, po unë kam gjetur dhe bisht në palës pa të pyetur. Aha. Pa. Pa e provoj njerë me të pyetur. Ta, ma, si nuk më shkoj mëndja më parë mua, nuk e di. Mirë. Qa. Ma në fund më duke se do shkosh në kopësht bje. Për momentin mos u gëzo se nuk i dihet akoma. Mando, të kam sjell një shok. Që të mos rrish vetëm. Je, madhe Luci, ke adoptuar fëmijët e tani në pleqëri? Pleqëri? Po Luci nuk është martuar akoma. Ç'është kjo fjalë pleqëri? Ky është nipi im nga Greqia. E kam sjell për ty, që të luani bashkë. Hm? Edhe dëgjoj. Jepi ndonjë gjë për të ngrënë se është pa ngrënë fare gjithë ditën. Një? Hajde, luani bashkë. Ha? Jo mori malli për mua. Një? Të paktën, nuk që gëlla fazan, si ajo. Në fakt nuk e duroj, por tezet nuk i zjedh dot. As familje nuk i zjedh dot. Mua më detyron të shoh telenovela me zor, po ty. Mua më lë pa gjumë gjithë natën. Jo, po flas për prindërit e tu. Për prindit e mi? Babai im mendonë se unë do bëjmë një loser, një humbës, si a i. Mama e mi më ka thënë që unë më të bëjmë çfarë të dua. Por vetëm mos t'i ngjaj babait. Për motrën, unë nuk ekzistoj fare. Kurse Leo është i vogël, mishi nuk kupton. Ju qëngen i gallat fare? Po të nashik është në televizor, po. Po të vishë të jetosh me ne dhe e shep pastaj. Pse nuk i kanë refugjat kur nuk i duron dot? Sepse kjo është shtëpia ime. Në fund të fundit unë i dua. Sepse kjo është familja ime. Rashi? Fa ju vete. Kja bat, he? Aapko mera gift pasan nia, he? E mora vesh të rejni. Sysha jo ne famshme. Kush, maj? Ajo që ka të dashurin me lekë? E, po, su mjaftua vetëm atë.
Ka zënë një çunë vit 4, një 15 vjet më të vogël se vetja. E po, edhe xhepi duhet të mbushur, aman edhe qefi duhet bërë, s'ka. Qa fati kanë ca dhe ca? Prandaj ne të tjerat ngelëm pa u martuar. Nëse, ti mos u mërzit fare. Nesër do shkoj mami ta grej çështjen në ministri, s'ka. Qa thumi? Pomi? Po tani u bë shkolla interesante. Shumë mirë, thot vajza. E di si më tingëllon mua, ta mamë si serial turk. Që bë me atë serialin tjetër me djalin? E quat në kopësht apo? Po, mi po e ka quar gjimi qysh në mëgjes. Mile, tani duhet këtë vajtur ta mari. A thash mërë bëbë, më shpet gjemi Elbasonin se sa kopëshin tatë.